Kuvendi i Shqipërisë sot mblidhet në këtë sesion të dytë në një moment të jetë pozitiv dhe krenarie në arenën ndërkombëtare për Shqipërinë, e cila sapo është ftuar të marrë një tjetër rol të pa imagjinueshëm pak vite më parë për Shqipërinë tonë, sikurse është ftesa e presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, i cili e ka ftuar personalisht kryeministrin Edi Rama dhe përmes tij Republikën e Shqipërisë t'i bashkohet një organizmi të ri ndërkombëtar, të quajtur Bordi i Paqes, në cilësinë e vendit antar themelues. Do të vlerësoja maksimalisht që dhe Partia Demokratike, apo ajo që ka mbetur nga dikur Partia Demokratike, ta vlerësoj këtë moment të rëndësishëm për Shqipërinë. Fatkeqësisht, edhe për ngjarje të tilla me peshë të madhe, krejt të veçanta për Shqipërinë tonë, të përbashkët, e cila është e vogël gjeostrategjikisht ndoshta, por është e madhe sa i përket këtij roli të rëndësishëm që sapo merr, edhe ndaj këtij lajmi të mirë për Shqipërinë, për emrin e Shqipërisë, për emrin e shqiptarëve kudo nëpër botë, u ngrit përsëri armata e qyqarëve, të cilët që nga e shtuna ndark filluan të bërtasin, të kërthasin. Në fillim thanë që s'ka ftesë. Ku është ftesa? Na jepni ftesën. Duam ftesën. Pastaj, kur doli ftesa, thanë që janë të gjitha vendet antare të OKB-s. Pastaj më e bukura ishte se na thanë se ftesa është e njëjtë edhe për presidentin e Argentinës Milei, edhe për presidentin e Paraguajt Peña. Pastaj thanë që ftesa duhet e personalizuar, edhe pse aty gabuan, duke ju kujtuar që qoftë presidenti Milei apo presidenti Peña janë dy ndërmiqt më të afërt presidentit amerikan Trump në Amerikën Jugore, sikurse për fatin e mirë të shqiptarëve është edhe kryeministri Edi Rama në Ballkanin Perëndimor. E nuk është fare rastësi që nuk janë asnjëri prej kryeministrave apo presidentëve të tjerë të Ballkanit Perëndimor, është vetëm kryeministri Rama, sikurse janë dhe dy miq të tjerë, kryeministri Mitsotakis apo presidenti Erdogan. Situata degradoi në kampin e qyqarëve, ku me porosi të bufit të gjitha qyqet filluan të dalin nëpër televizione, aq sa u detyrua dhe trampisti më i përbetuar, Tritan Sheu, të dalin në televizionin e Zenit që smerr dot viza amerikane dhe të na shaj Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E vërteta është shumë e thjeshtë, sa i përket kësaj çështje, nuk jemi vetëm pse jemi vend antar i NATO-s, as pse kemi rëndësi gjeostrategjike, por se Edi Rama është një partner i besueshëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës.